Po, atyre, si që thashe edhe më parë, gjarja ka ndodhur në orën 01, do më të në orën 1 të natës, duke u gdhirë dita e sotme, ku një grupë adoleshentës, pasi ishin zënë në rjetje sociale, u gjendën para pizzerisë në të cilën djali i cili, do më të në kisha apur, mendoj që ka apur disa faqe në rjetje sociale, ka nga smuar njëri prej të njohurve ata afërme të këtyre adoleshentëve, të cilët vajtën për ta sqaruar fillimisht bisedën, por gjendja agravoi deri në grushta dhe duke rrahur 17 vjeçarin i cili ishte në një moshë pak më të madhe se sa adoleshentët e tjerë që ishin përkatësisht 14 dhe 15 vjeçar. Pasi janë grindur dhe domethënë e kanë rrahur, e kanë ngjarja ka ndodhur jashtë pizzerisë, nuk kanë ndodhur brenda pizzeri, pasi është larguar nga pizzeria djali dhe e kanë thirrur jashtë për ta sqaruar. Ndërkohë që mësohet që ende këta adoleshentë janë në borin e policisë pasi nuk ka psikolog për momentin, psikologu ndodhet në Tiranë dhe po pritet të vinë në Berat për sepse janë të gjithë nën moshë, edhe duhet që të ketë një psikolog të pranishëm për të parë dhe për të marrë dëshmit e secilit prej adoleshentëve që kanë marrë pjesë në këtë situatë sherr, në këtë grindje mes tyre. Ndërkohë që mësojmë që 17 vjeçari, pasi ka marrë mjekimin, mësohet që ka dalë nga spitali, por dhe ai do pyetet nga policia, pasi flitet që kryesori i konfliktit, hapja e këtij konflikti, konflikti nisi nga vetë 17 vjeçari, kështu dim deri tani, po nuk e kemi të konfirmuar akoma nga policia se janë marrë deklarata përkatëse. Pasi ky ka hapur adresa të reme dhe me emrat e njerëzve apo të të afërmve të këtyre adoleshente, vajzash, do me thënë. I gjitha është nga rjeti social, TikTok, çdo gjë, të gjitha grindjet apo shere që kanë ardhur mes adoleshentëve janë si pasoj i grindjeve që ata kanë në rjetet sociale. Por deri tani ende nuk është zbardhur si ngjarje, pasi pritet edhe prania e psikologës, që sepse të gjithë janë nën moshë. Ndërkohë, Moza, një jeshin të rinjt të cilët janë konfliktuar, 3-16 vjeçarët me 17 vjeçarin më parë? Besoj që nuk njëshin pasi ky djali është nga lagje periferike e Beratit, nga Uznova, ndërsa këta janë në lagje në hyrje të Beratit, adoleshentët e tjerë. Dhe mbase nga rjetet sociale ka ndodhur ky konflikt, ka marrë ndonjë foto, se shpesh ndodhë kjo, marrin foto, vjedhin foto dhe hapin adresat të reja në rjetet sociale dhe si duket ata për ta sqaruar, ajo është agravuar më tej në gjithçka ka ndodhur në rjetet sociale, agravimi aty është bërë, do të thënë janë sharr me njëri tjetrin, pasi janë zbardhur këto zënkat e njëri tjetrit, pastaj këta e kanë do të thënë konstatuar që është ky personi i cili i shkruante keq, do të thënë njerëzve të tyre. Dhe tani pritet të zbardhet i gjithë shëri, gjithë grindja që kanë pasur këta me njëri tjetri. Ndërkohë, Moza, ju thatë që ende nuk janë marrë në pyetje pasi janë nën moshë 3, të rinë 16 vjeçar, por sepse psikologja është në Tiranë dhe pritet vinë nga Tirana. Mungon psikologja, pra që duhet jetë çdo ditë në punë aty, apo... Janë dy psikologe faktikisht, po njëra mendo që mos ka marrë leje dhe presin këtë tjetërën që të vi, dhe brenda ditës do zbardhet si çështje. Mirë, faleminderit Mimoza Sinanaj, ende nuk janë marrë pyetje tre të rinjt për mungesën.